Është normal, është normal, në punën e një gazetari që të di situatën se çfarë po ndodh rreth e qark, po themi lajmit kryesor, sepse nuk është vetëm lajmi kryesor ai që bën lajm, është edhe atmosfera rreth e qark, situata që e rrethon. Kështu që mendoj që edhe ajo që ngjau ishte një reagim i shpejtë i një gazetari, imi në rastin konkret, një reagim i shpejtë për të arritur për të kuptuar se çfarë do të ishte lajmi i ditës, po themi. Dhe pikërisht keni kapur lajmin e ditës. E njihnit zotin Çelnik Hasa, pse u bëri përshtypja i moment? Pse shkrepet pikërisht atë moment? Në qoftë se kujtohemi, kohë përpara kur deputetët e Partisë Demokratike ndiznin flakadan brenda sallës së Kuvendit, është një foto po imja që një nga deputetët i ka drejtuar po personit në fjalë që unë nuk jam mbajmë emrin, fatkeqësisht. I ka drejtuar një nga flakadanët direkt në fytyrë, kështu që unë e kisha shumë të njohur si fytyrë E atë keni djalë. fjalën për Çelnik Hasën apo për gardiste apo për personin pra që vinte nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë? Për fiksa ideal që është në fotografi që po i tregon, që është një nga komandantët me sa di unë, që po i tregon rrugën forcave speciale. Pra, ishte hera e dytë që Hasëshit, por kësaj herë në një mënyrë tjetër, në një moment kur Zoti Hasan në fakt është duke u thënë atyre që ta hapin rrugën për deputetët e Partisë Demokratike. Exact. Ju bëri përshtypje ky momenti sepse çfarë është transmetuar në media, përfshirë edhe në studion time, ka qenë gjithmonë ky debati i përplasjes fizike të forcave të ndërhyrjes së shpejtë me deputetët e Partisë Demokratike, ndërkohë ky momenti është neglizhuar, nuk është komentuar ti me sinqert. Vetëm fotografia juaj ka bërë që të flitet për këtë. Mendoj që është në punën e gazetarit ajo që duhet të nxjerrim më në pas se çfarë është, do thonja, problemi i ditës, domun. Ju e pikaset Zotin Hasa, pra për të kuptuar më shumë rreth, po themi, historisë asaj fotografisë. Ju e pikaset Zotin Hasa që po vinte për të ndërhyrë, apo ishte thjesht momenti ku pati atë përplasje, atë momentin që ai konfrontohet me forcat e ndërhyrjes së shpejtë për t'ju thënë hapni rrugën dhe ju kapët Në foton? situata të tilla është reagimi i shpejtë i gazetarit. Sa më shpejt të reagosh, sa më shumë ta përpunosh mendimin dhe ta rish kuptosh se çfarë po ndodh, mundësisht ti dalësh edhe përpara, sikur edhe një sekond përpara sa që do ngjaj, do të ishte mirë. Kështu që në rastin konkret edhe unë të njëjtën gjë bëra. Sa Atë që më ka mësuar shkrepje. profesioni im më shumë. Sa shkrepje bët në ato momente përplasjesh. O, mendoj që nuk ka asnjë lloj vlere, se mund të them 5 apo mund të them 7 apo mund të them 10. Rëndësi ka që një nga fotografitë që u shkrepën është ajo e cila tregon ngjarjen. Jo, e dini pse ju pyes, për të kuptuar pra, fotografi është aty për të kapur në kuptimin që shkrep disa fotografi dhe në fund të arrit të kuptoj që cila është fotografia që bën lajmin, apo ju e pikas një momentin, pra syr ju e shkon direkt tek ai momenti i cili përbën lajmin dhe e pikas atë. Fotografia është mendim, kështu që ti nuk mund të shkosh aty të shtypësh sustën edhe pastaj mbasi të shtypësh sustën, po e banalizoj, të shikosh se çfarë është e vlefshme. Normalisht ti e kupton se çfarë është e vlefshme dhe pastaj shtyp sustën, po gjithmonë po e banalizoj me fjalën sustën. I keni parë reagimet në rrjetet sociale që kanë ardhur pasi ju keni bërë publike në rrjetin tuaj social këtë fotografi? Atë jemi ndërshëm nuk është se më intereson shumë se çfarë thot njëra palë ose tjetra palë, sepse gjithmonë në një diskutim janë dy palë që marrin pjesë. Për mua është rëndësishme që krijoj një debat, edhe duke u krijuar një debat gjithmonë marr anën e mirë që diçka e mirë mund të dalë ose mund të riparohet. Tua lexoj unë dy, me që i kam këtu përballë meje, po marr reagimin që ka bërë Zoti Koka, Bledian Koka, kolegu im gazetar analist, po ashtu ku ka shkruar që e vërteta në një foto, komandanti i gardës duke u zënë me drejtuesit e policisë se kush e ka ekskluzivitetin e dhunimit të deputetëve të opozitës, shërbëtorët e rilindjes me uniformë duke u shtyrë me njëri tjetrin se kush është shërbëtori më i zellshëm Edi Ramës. PS thot ai në thelb brenda regjimit edhe kjo mund të shikohet si demokraci, madje mund t'i propozojmë edhe personazhin e vitit. Kështu ka qenë ngjarja se Zoti Qafoku ka sjell një anë tjetër të fotografisë. Është një gjë që unë si gazetar, ose edhe kolektët të tjerë gazetar, nuk kemi për detyrë se çfarë do mendoj ose do të thotë personi që shikon fotografinë ose që lexon shkrimin. Për ne është detyra jonë është të tregojmë se çfarë. Ne jemi dëshmitar të ngjarjes. Pastaj se si e komenton një shikues ose si e komenton shikuesi tjetër, dikush mund ta shikojë të kuqe, dikush mund ta shikojë të bardhë, dikush e shikon jeshile, është e drejta secilit ta komentojë
si pas mënyrës e ti. Nuk jemi ne ata që vendosim se si dokumentohet foto ose shkrimi. Ne japim atë që shikojmë. Jo, e vërtet kjo. E dini pse e lexova, sepse duat lexoj dhe komentin, pra dhe statusin që ka bërë zoti Qafoku, po ashtu kolegu im, gazetar, analist, ku ka shkruar, fotoja e vitit dhe kartizën e foto është personazhi i vitit. Kjo foto është skupi vitit. Fotoreporteri i njohur Armando Babani ka bërë punën e dhjetra gazetarëve duke i mjaftuar vetëm një shkrepje. Aty dallohet oficeri i gardes Çelnik Hasa, që është një nga komandantët e trupës që ka për detyrë mbarvajtjen në parlament, duke larguar forcat e ndërhyrjes së shpejtë, të cilat shkuan për të penguar deputetët e Partisë Demokratike të futen në sallën e seancave. Oficeri është personazhi i vitit dhe shkrepja e Babanit fotoja.